لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من اتبع هداهم إلى يوم الدين ثم أما بعد أيها المسلمون الحاضرون يقول ربنا سبحانه وتعالى في كتابه العزيز أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم فلندريمت يمبر الله جل شأنه زوتن تون فلندرويم بريتيندين ذا فالي كركويم Ato njëri të cilën e drejton Zoti, askush mundet ta humbas, a njëri që humbet rrugën dhe veten e tij, askush tjetër përveç Zotit nuk mundet ta drejtoj, dëshmojmë dhe vërtetojmë se nuk ka Zot tjetër që meriton të adhurohet me të drejtë, përveç Allahu Gjellëshenuhu një dhe i pashoq, dëshmojmë dhe vërtetojmë se Muhammedi paqja dhe bekimet e Zotit qofshin gjithmonë me të, është robi i Zotit, dhe është i dërguari i ti i fundit, të ndëruar besimtar dhe besimtare, vlezër dhe motra, Zotë yn, Allahu Gjellëshenuhu, thëtë në Kur'anin famlart, thuaj o Muhammed, thuaj u atyre njerëzve që i kanë të pruar me gjunahe, për sërit mos e këpusin shpresën të Zotë i tyre, se Zotë i falë të gjitha gjunahet papër i ashtim, a i është falës i madhë dhe është shumë i mëshirëshëm. Lezër dhe motra besimtar dhe besimtare, kur gaboni vogli, gjithmonë ekziston shpresa se i madhi do të falë. Kur e tepron mendjeleti dhe e kalon kufirin, gjithmonë ekziston shpresa se i urti do të toleroj. Kur e prish punën fëmija me prindin e ti, gjithmonë ekziston shpresa se prindi do ta mëshiroj. Kjo shpresa që kemi ne tek njerëzit, po shpresa që duhet kemi të Zoti i gjithësisë, duhet jetë jashtë zakonisht shumë më e madhe. Vlezër dhe motra, shpresa e besimtarit tek Zoti i gjithësisë është si motori i zemrës, është si drita e syve, është pastrim për ndërgjegjen, është nxitës për të vazhduar drejt rrugën për tek Zoti i gjithësisë. Shpresa për tek Zoti do të thotë që ai që është larguar mos ketë frikë por të afrohet, që ai që e ka tepruar, të ndalet, të reflektoj e të pendohet, do thot që ai që po ecën drejt Zotit, të vazhdoj edhe më tepër, madje jo duke ecur, por duke fluturuar. E dini që do të ndodhte, po të mos ishte shpresat e Zotit gjithësis. Po të mos ishte shpresat e Zotit, do ndaleshin zemrat nga dashuria për madhështin e ti. Do ndaleshin gjuhët nga përmendja emrit të ti, do rënoheshin gjamit dhe faltoret nga adhurimi i ti, do bënd të shejtani kërdin në njërës, se njërzit janë gjithë gjunahe, e po i putën dhe shpresat të këzoti, ata falimentojnë dhe mbarojnë. Çdo thot të kesh shpres të zoti gjithësis, do thot të kesh besim të madhë e të paluhatshëm, se gjenneti është vendi atyre që kanë qovë dhe një grimës atom besimin e zemrat e tyre, e kush ka një grimës besimin e zemrë, inshallah vend banimi ti për e hershëm do tjetë gjenneti Zotin apo për tyre njerëzve. Të kesh presë të Zotin gjithësis, do thot të besosh fuqishëm që e mira të Zotin nuk është një me një, por është një me 10, madje shkon një me 700 fish. Do thot që e keqen të Zotin, nuk është 1:10, por është vetëm 1:1, aq i mëshirshëm është Allahu Gjellëshanuhu. Do të thotë që njeriu kur e ka tepruar me gjunahe, ndalet dhe pendohet sinqerisht tek Zoti, është një Zot që ka aq fuqi sa t'i falë gjitha gjunahet e këtij njeriu, madje nuk është çudi që gjunahet t'i kthejnë në shpërblime. Do të thotë që kur të gjithë njerëzit, edhe prindrit tuaj, ta kanë mbyllur derën e çdo gjë të është nxirr përpara syve, është një derë që pret
kush do të rokas në të atë hapet, ajo është dera e Allahu Gjellëshanuhu, është dera e fundi që mbyllet, ajo mbyllet vetëm ku njeri ju dorëzon shpirtin e ti, ose në momentet kër bëhet kiameti. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam na tregon një hadith i cili është i bukur, është i jashtëzakonshëm, i cili fton çdo njeri që ka krijuar distancë me Zotin të këtë turp e t'i afrohet Allahu Gjellëshanuhu. Në këtë hadith kutsi, Zoti drejtohet njerëzve pa përjashtim duke ju thënë, o njeri, përderisa ti më lutesh mua edhe ke shpresë tek unë do t'i falë çfarë ke ti, e nuk pyes asnjë për këtë gjë. O njeri, sikur gjunahet tuaja, ti ishin aq të shumta, e të shkonin deri në kupën e qiellit, e nëse ti kërkon falje tek unë prap do t'i falë gjitha, e s'do pyesja askënd për këtë. O njeri, si kur ditën e llogarisë të vije për para meje, ma aqë shumë gjunahe, sa që është dhe toka, por ti s'më ke vënë shok mua, unë do të sillja aqë shumë falje, sa që është dhe toka, e prapë për këtë, s'do të pyes një askën. Lezër dhe botra, shpresa të Zoti është shumë e madhe. Nëse shpresa në dynja është e fundi që vdes, shpresa të Zotit nuk vdes as në këtë botë, as në botën tjetër. Shpresa duhet të ekzistojë në çdo moment, por sidomos më e madhe se asnjëherë tjetër duhet të jetë atëherë kur njeriu po dorëzon shpirtin e tij dhe po shkon tek Zoti i gjithësisë. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam shkoi të vizitojë një djalë të ri që ishte në momentet e vdekjes. E pyeti atë, si ndihesh? Profeti i Zotit tha, i kam shumë frikë gjunahet e mia, por kam shumë shpresë te falja e Zotit. Profeti alayhis salam tha, Allahu Akbar, nëse në zemrën e një njeriu në këto momente bashkohet kjo që thot ky person, frika dhe shpresa betohen te Zoti, se Zoti ka për t'i dhënë njeriu ato që ka shpresë dhe ka për ta ruajtur prej asaj që e ka frikën, pra ka për t'i dhënë shpresën dhe mëshirën, e ka për ta ruajtur Zoti te gjunahet, sepse para vdekjes janë momentet më delikate. Kur shejtani afrohet njeriu dhe i thot i mjeri, ku do shkosh për para Zotit, ti e ke tepruar në gjunahe, sa herë duhet pendohesh e si penduar, si ke përdalë për para Zotit të gjithësis. E nëse në këto momente njeriu e kput shpresën tek Zoti, a i ka ngelur në provim edhe nuk ka më sukses, nuk del dot për para Zotit të gjithësis. Kur Jakubi a.s. a i që kishtë shumë fëmi 12 djemë, por më shumë se gjithë donë të Jusufin, i tha vlezërve, kur thanë ata marim vajnë tonë të lozi me ne, tha mereni, por kam frikë se mos e ha ujku, edhe ju jeni duke lodhur se keni mendin të ka i, e mori, duke mori ujku, por kaderi e mori Jusufin, e ndau për Jakubit shumë me shumë vite, kur ja ktheu djalin, thonë se Zoti i tha Jakubit a rejnë sëra, o Jakub, a donë të dish arsyen, pse të ndava me steje dhe birit tënë ka shumë kohë, jo tha i thot nuk e di, kam dëshirë të di. Tha se ti i the djemve tuaj, kam frikë se mos e ha ujku, dhe i the makini kujdes djalin tim, po të mos kishe thanë kam frikë nga ujku, po të thoshe kam shpresë të këzotit. E mos e kishe lanë kujdesin e tyre, po të alijen kujdesin tim, që nuk haroj edhe nuk shkutëm asnjëherë nga robim, nuk të ndodhë kjo që ndodhë. Lezër dhe motra, Fudejl ibn Iyad, njëri besimtar që njeh mirë Zotin dhe njeh zemrat e njerëzve. Në momentet e Arafatit, kur njerëzit qanin, lotonin, përgjëroshin tek Zoti, se cili kujton të gjunahet e ti, i tha dikujt që kishte në krah. Tha nëse këta njerëz, me lot në sy, me përgjërim, do shkonin tek dera një tregtarit madh, do të trokisnin, do kërkonin që se cilit, njëri i tjepte nga një qindarë, ato i këthen të mrapsh. Jo, tha vëllaj, Zot i këthen të mrapsh. A i tha, betohen të këzoti, se falja e Zotit për Zotin është më e leci sa një qindarë për trektari. Zotit ka më të leta falë robin e ti, se sa trektari tja njëzve nga një qindarë. E pyëtën Sufjan Thaurijun, kush kishe dëshirë të të logarisë, të të marë në logaritë ditën e gjykimit, a prindëri duaj, a Zoti? Jo, tha, qëfar thua? Prindëri duaj që të marë në logaritë Zoti, se Zoti kam shirë për robin e ti, më shumë se sa prindi për fëmin e ti.
vlezër dhe motra, ajo që ne kemi besim, e kemi thellë në zemra tona, shpresojmë deri në momentet e fundit të kësa jete, është se Zoti kur krijoi gjithësin, shkruajti diçka në lohën mahfudh, në librin e ruajtur, që është tek arshi i Zotit, askush zgudon të prek atë, çfa ka shkruajtur o Zot, shkruajti Zoti, inna rahmeti taghlibu ghadabi, mëshira ime e mund zemrimin tim. Zemrimi i Zotit kur ndodh është shumë i madh, por mëshira e tij është edhe më e madhe se sa zemrimi i tij. Pra shpresa e besimtarit nuk është tek puna e tij, por gjithmonë tek shpresa dhe mëshira e të madhe Zot xhelaluhu. Vlezër të motra, profeti alayhiselam thoshte, ka krijuar Zoti 100 mëshira, vetëm njërën prej tyre e ka zbritur në tokë, me këtë mëshirë e kaloni ju jetën. Me këtë mëshirë mëshiron nëna fëmijën e saj dhe kali mazin e tij. Ai keni parë të që e ngre këmbën mos dëmtoj mazin e vet. 99 mëshira tjera si ka zbritur Zoti në tokë, por i kalon për ditën e llogarisë, për ditën kur do shkoni tek Zoti me gjunahet të mëdha, por mëshira e tij ka përqenë më e madhe se sa gjunahet tuaja. Vëllezër dhe motra, ne kemi shumë shpresë tek Zoti gjithësisë, se Zoti është falës, është mëshirues. E do në robin e ti, edhe kur për nga bime, edhe kur a i të pronë, edhe kur dargohet, ka dëshirë të afrohet robin e ti. Zotin nuk ka dëshirë dënimin, por dëshiron faljen për robin e ti. Dhe shpresoj thimi gjithë bashkë, e gjithë besimtarët prej atyre njerëzve, që kur do të dalim për para Zotit, vetëm për vetëm, pa për këthyjës, Zotin besimtarin e trajton ndryshe, kur dhe besimtarit për para Zotit, thot profeti alayhiselam, Zoti vendos perdën që të mos dëgjoj askush përveç Zotit dhe ati besimtari, e do t'i thotë robi im, a e mba mbend filan gjuna, e do t'i kujtohet robit, po Zot e mbaj mend, a e mba mbend dhe filan gjuna, po Zot e kujtoj, robi im thot, unë t'i kam vulluar në dynja dhe askush si ka parë, unë kam për t'i farur sot, mere librin tënë nga dora djatë dhe shkoha ju në gjennetin tim. Kjo është shpresa që kemi të këzoti gjithësisë, që ky Zot na trajtoj me mëshirën e tij në këtë botë, me mëshirë përpara se të dorëzojmë shpirtin tonë, ta trajtoj me mëshirën e tij edhe në botën tjetër. Zoti na gjykoj me mëshirë dhe jo me drejtësinë e tij. Allahumma amin, amin, amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa salatu wa salamu ala Sayyidina Muhammedin, wa ala alihi wa sahbihi e gjmajin, thumma emma ba'd. Lezër dhe motra besimtar edhe besimtare, me hytben e shpresës, nuk dua ta fshi nga memoria juaj, hytben për frikën dhe Zotit të gjithësis, por dua që gjithë bashkë të ruaj me ekuilibrin me shpresës të Zotit dhe frikës për Zotit të gjithësis. Ekuilibri është gjëja më e rëndësishme në këtë botë, rruga e mesme, gjithmonë ka qenë rruga më e mirë. A e dini se ku dallon shpresa e vërtet, që duhet këtë njeriu tek Zoti nga ëndra që Zoti ka për të falur gabimet. Ka shumë njerëz që teprojnë, që bëjnë gabime natë ditë e thonë Zoti do të na falë, e pse mos na falë Zoti neve? Shpresa e vërtet nga ëndra dallon se njeriu që ka shpresë tek Zoti, ai përmirësohet, ai rregullohet dhe e kthen timonin drejt Zotit të gjithësisë, edhe kur e ka tepruar me gjunahe, thotë jo, edhe për mua do këtë falje, kthehet nga Zoti i gjithësisë. Ndërsa ai njeri që ka ëndra, që flej me sy hapur, ai njeri e tepron gjunahe natë ditë dhe thotë do të na falë Zoti, se pos më falë Zoti mua, kë ka për të falur. Ka një dallim shumë të madh me shpresën e vërtet dhe ëndrave me sy hapur. Ne duhet të ruaj me ekuilibrin gjithmonë mes frikës prej Zotit dhe shpresën tek Zoti. Tamam siç kanë thënë para tani, si zogu fluturon me dy krah, duhet ruhet ekuilibri mes tyre. Ashtu siç avioni ka dy krah, ashtu duhet shkojë edhe njeriu drejt Zotit të gjithësisë. Kur krahët ekuilibrohen dhe janë në vit të drejtë, udhëtimi është më i qetë. Ashtu edhe njeriu kur ruan frikën prej Zotit dhe shpresën në ekuilibër, udhëtimi drejt Zotit është gjithmonë i rahatshëm, gjithmonë i qetë. Por edhe nëse njëri prej krahëve duhet të ulet, pak më vonë duhet të ulet krahu tjetër, për para se të bësh një gabim, kujtoje frikën prej Zotit. Mbasi e ke bërë atë gabim, kujtoje shpresën tek falja e Zotit. Sa je në këtë jetë, duhet të jetë pak më e fortë frika prej Zotit, kur po e dorëzon shpirtin,
duhet jetë marë fort shpresa të falja e Zotit të gjithësis, shprehet më të bukur, se si du të ketë shpresë një besimtare, ka thënë Ebu Bekri, Zotit që ofti knaqur me të, toshte, nëse ditën e llogaris, do thrasi dikush prej engjëve, do thot, të gjithë njerëzit, kanë për të hyrë në xhennet, përveç njërit, vetëm ai do të hyrë në xhennem, kanë frikë se mos jam unë ai person. Por, si kur të thrasë një engjël dhe thot, të gjithë njerëzit do të hynë në gjehenem, përveç njërit, vetëm a i ka për të hynë në gjennet, kam shumë shpresë të këzoti, se do jemë una i person. Kjo është ekuilibri që ruan të Ebu Bekri, i devotshmi, i pasri, a i që afroj zoti gjithmonë më adhurime, shpresë madhe të këzoti gjithësis, por dhe frikë madhe për zoti të gjithësis, e lusë zoti në gjithësis bashkë me ju, të ruaj në zemra tona ekuilibrin mes frikës dhe shpresës, por gjithmonë të na tratoj Zoti me shpresën dhe mëshirën e Tij, dhe jo me tërësinë e Tij. Zoti na dha shpresë në këtë jetë, shpresë për para vdekjes, shpresë në botën tjetër, o Zot, mos na gjyko me gabimet tona, mos na gjyko me rëshqitjet tona, gjithmonë na gjyko me faljen dhe mëshirën Tënde, se falja jote gjithmonë ka qenë, do të jetë më e madhe se sa zemrimi yt. Allahumma amin, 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 alhamdulillahi rabbil alamin. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد في الأولين وصل على محمد في الآخرين وصل على محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين اللهم ربنا ارحمنا فوق الأرض وارحمنا تحت الأرض وارحمنا يوم العرض عليك اللهم ربنا لا تعاملنا بما نحن أهله وعاملنا بما أنت أهله أنت أهل التقوى وأهل المغفرة اللهم عز الإسلام وانصر المسلمين اللهم عز الإسلام وانصر المسلمين اللهم عز الإسلام وانصر المسلمين اللهم آمين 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 والحمد لله رب العالمين زودنا فرنوطة جهة وآخر السلام